Ne duam i Shqipri të ryshe, i Shqipri të e. Prandaj, kemi sot 433-ja që bashkohen e pasan vetëm gjatë rejave të fundit me lëvizjen socialiste për një vitë. Dhe se rinia e pasanit e shikon të afën e vetë, tek alternativa që paraqet zësia dhe tek hapësirat pa fund që ajo ofron për drit. Sepse drit në lësi nuk janë pasat e kryetarit të saj. Drit në lësi janë shpirti lësis, janë zemra lësis, janë forta lësis, janë e shopnja dhe nesërmja e lëgjitë socialiste për integrit, për e në kaj, edhe gjithë Shqipërisë, sepse ne drit do t'i përfajsojnë që ka parlament i ri i 28 qeshorit dhe në të gjithë qeverisjen e vëndër. Kërë ka ufruar shantë dhe mundi për të rritë më të arrestuar dhe duke pasur një program të plotë e konkretë për një. Dhe që në të rritë nuk i duham, të rritë nuk i duham për të tundur qufka pas milimetës. Ne i duham që të rritë me individualitetin, me personalitetin e tyre, i duham që të rritet me solidaritetin, me njëri tjetrin dhe me të gjithë generatat e tjera. Duham një rini, duham një rini e cilat marë përgjithsi për vëndër. Duham një rini e cilat kuptoj rolin që vëndi kërkon që kjo rini të marë përsipër, për të shpartaluar një kast pushtetarës nga të dy partit e vjetra që duan mbyllin gjdo mundësi për lirin e shqiptarve, gjdo mundësi për hapsira dhe për shpërthimin e talenteve të rinis shqiptare duke monopolizuar gjdo një. Dhe duke prishur gjdo një që nga kushtetuta e dhe e të zjedhës.